Ti e shikon, do më thënë, sa ka lëvizje e eksperiencë dhe ti në botën e sportit tashmë? Unë kam lejur pak larg, me thënë të drejtën, jam munduar që të merrem me futbollin e fushës dhe jo futbollin e zyrave, siç e përmendë edhe ti. Madje edhe në emisionin që drejtoj nuk kemi folur asnjë fjalë. Jo, ne kemi trajtuar shumë të. Për këtë çështje, mua më shqetëson ajo që tha edhe Gjergji. Po. Pra. Gjergji. Për jemi përmendim në fundin për ta mbyllur. Nuk e di se Flori i sqaron më shumë. Për atë personi që pas ka dalë nga mbledhja, pra që është fare periferik atje në Gjirokastër edhe futboll amator, apo jo? Po. UEFA vendos që edhe ato finalen e Conference League që e ke për herë të parë, dhe që është historike, që zhvillohet në Shqipëri, të thotë edhe luaj këtu brenda për brenda futbollin tënd. Domethënë është kostoja jashtëzakonisht e madhe dhe